Nuk ka problem. Sa po kam shkruar në profilin tim, unë pa e them edhe këtu. 6 milion dollar nuk janë dhënë as për non gratën, që mendoni ju, se janë dhënë, po më të ardhmen, nuk janë dhënë as për fushatën zgjedhore këtu edhe për atë Las Civitën e të tjerë, po për famë e sollën atë për reklam, ata janë dhënë për të përcaktuar ambasadorin e ardhshëm në Shqipëri. Edhe në qoftë se humbet Sali Berisha, dhe në qoftë se fiton Sali Berisha, dhe që bëhet, si bëhet, e çfarë do bëhet, në qoftë se një shqiptar o amerikan, që më duket se është planifikuar për të ardhur në Shqipëri, si pas Las Civitas dhe të tjerëve, edhe se mos mendoni se ndoshta ju se transmetoni, se mund të keni frikë, po atë kontratën nuk e ka bërë Las Civita, e ka bërë gruaja e J.D. Vance. Është ajo brenda, ajo indiania. Për të transmetojnë këtë që ta shohin njerëzit, ta shohin CIA dhe FBI, se e dinë ata, po se thonë do të gjë, se kanë frikë. Kështu që ai ka atje është duke u kërkuar që të vijë një shqiptar amerikan ambasador i Shteteve Bashkuara të Amerikës, i lidhur me intereset e familjes, jo i lidhur, por shumë i lidhur me intereset e familjes Berisha, mafiozët e non grata, edhe të vi këtu të bëj Berisha pastaj si doj. Le ta kesh qeverinë, kjo, ti, unë, Rama, tjetri më thanë, po erdhi ambasadori amerikan, një i tarafit të Berishës, ka mbyllur gjithçka. Kot sa bëhen zgjedhjet. Edhe kështu kot sa bëhen. Kështu si është bërë vendi. Ja priste mendja ku i more pas 35 vjetësh këtu ne ndryshim të kishim ujë me orar, 4 orë kemi, 4 orë s'kemi ujë. Kujt ja priste mendja? Ti jesh jashtë Evropës tani, pas 35 vjetësh dhe këta të kenë miliarda të blejnë brek nga 300-400 euro, kurse populli i shkret e ka pensionin maksimal, pensionin minimal 150 euro apo 200, së nuk e qenë do 200 euro. Këta me vila për mace, more, edhe popullin të këtë dorë halli pas 35 vjetësh. Këta me shishe vere të shtrenjta, me 50 apartamente në të gjithë Evropën edhe botën Sali Berisha, qarë bet, more, ja merte, edhe të thoni ju mua të shkosh e të votosh. Shkojnë dhe votojnë ata që janë të lidhur me administratën, se janë pranë tyre, ta mbyllim muhabetin që kanë pak interes. Ose i thotë, votoni ti për mua, që të më ndihmosh edhe mua, të më mbaj një njeri në punë, pak a shumë lidhje me administratën, pra ne është 200.000 administrata. Krijojnë atë rrethin, atë lidhjen dhe mbaron puna. Tani shikoni edhe të fundit, këtu në përqendrat e Partisë Socialiste, shikoni ata pjesa që janë prekur nga antikorrupsioni, pjesa Erion Veliajt, ata votuesit Erion Veliajt, tarafi Erion Veliajt, tarafi Arben Ahmetajt, nuk pranojnë me të votojnë, duan të votojnë për Sali Berishën, sepse u është prishur interesi, e arrestuan të korruptuar Erion Veliajt dhe Arben Ahmetajt. Tani duan t'ja japin votën Sali Berishës për inat sepse i arrestuan. Pse i arrestuan? Sepse janë të korruptuar. Prapë se prapë thotë ja kalej atij votën. Sepse duke qenë me Saliun rrinë jashtë këta, pa nuk dënohet asnjeri. Prandaj thonë ata që japim Saliu që të ngelim siç kemi qenë. Edhe kështu ka të rrezik të bëhet. Mos me keq. Me keq nga kaq nuk di se si mund të bëhet. Të jesh me ujë, me orar, po ta përsëris pas 35 vjetësh dhe të thuash jemi popull i zgjuar, e më popull me gomar më nga ne nuk ka. Shqiptarët votojnë atë që ju premton një rrugë apo atë që ju premton që të futet një kushëri ose një e afërm në punë? Atë që për interes. Tani do ta kombinoj unë atë që pyesni ju me atë që pyes unë. Unë vi nga SPAK tani, kam bërë një kërkesë atje për të rihapur dosje Peshkëpisë. Janë vrarë në 10 prill të 94, se janë vrarë dy ushtari dhe oficeri, Fatmir Shehu, oficeri dhe ushtari Arsen Gjini, janë plagosur, janë masakruar, janë terrorizuar, janë marrë njerëz peng për t'i çuar në kufi. Ata janë ngritur në detyra, kanë bërë pasuri, vila, kanë ngrisur edhe dosjen këtu dhe nuk është hapur asnjëherë, nuk është hapur e dosje. Pse do thoni ju? Cili është pengu im? Ai është pengu im siç është dhe pengu i shumë të tjerëve me pjesën ordinere të këtij populli. Po, për shembull, në vota thoni ju kush shkon, po ai që ka një interes. Shkojnë shumica atyre që kanë interes. Këta që janë pjesa gri, që nuk kanë interes, por që mendojnë për të ardhmen, mendojnë edhe për vendin, dhe për atdheun, dhe për kombin, këta nuk kanë shpresë me, as te Rama, as te Meta, as te Berisha. Si mund të ketë shpresë te këta 35 vjet dhe shiko se si e kanë katandisur Shqipërinë. Këto zgjedhje mua më ngjajnë me, nuk dua ta them, po më ngjajnë me vitin 1996. Personalisht për ju, a është një kandidat i pastër në lista që ju bind që mund ta votoni? Unë do vinj, unë kisha vetëm një, domethënë, kam vetëm një profil që është i pastër dhe kam bërë edhe ndërmjetësim me ata në profilin tim në Facebook, për Ibsen Elezin. I vetmi njeri që më mbush mendjen mua, të tjerët mund të jenë shumë më të mirë, nuk e di. Ata e thonë ata. Unë them Ibsen Elezi, sepse ka qëndruar në atë kornizë, që e ka filluar aty ka qëndruar. Dhe sot në sabah, unë s'kam fjetur gjithë natën nga punët, nga hallet, nga problemet që kam. Se ashtu janë punët, ua thashë edhe pak përpara. Edhe sot, në mëngjes, unë e kam ndjekur intervistën e dhënë në Kuvendin Kombëtar atje, që e dërmoi fare strategjinë e Partisë Demokratike, Partisë Familje. Domethënë, i dha të kuptojë që kjo më nuk është parti. Kaq, ai është i psenelezi, është një, nuk gjej të tjerë. E keqja e madhe është te këta të rinjtë. Tek mi e keqja e madhe, ku tani ju, si mund ta votosh e, pa interes një njeri që futet interes? Një Agron Shehaj që ka futur me duket 3 milion euro e, në fushatë. Po mirë, më provojeni ju të fusni 3 milion euro në fushatë. Shehaj ka deklaruar që ka para të veta nga biznesi. More po pra, po, po që fut 3 milion në politikë, do thotë që do marrë 30 nga ajo politikë. Them unë, 300, 3 miliard, se këto miliarderë janë bërë politikanët. Po si futen gjithë ato lekë në politikë, si i lejojnë një herë, njerëz të tillë të fusin gjithë ato lekë në politikë. Shiko Lapajn ti, pa provoje të bësh një miting ti në Milano, në Londër, në Amerikë, sa lekë të duhet për të fluturuar, për të udhëtuar, për të ushqyer, për të paguar hotelin në njërën në tjetrën, me qindra e mijëra euro të duhet. Kush i paguan ato? Janë lekë të ardhur nga oligarkët dhe ato lekë që kanë dhënë ata do i marrin shumëfish. Prandaj dhe populli shkon atje me qenë se këta e din që këtë të tillë janë, edhe unë thot të përfitoj diçka, një vend pune, një thes miell, një divan, një dollap, po ja dhanë, ja dhanë, po nuk është rrezik që ata kur ta japin do ta marrin më vonë, se fundja fare gjithë ke paguar. Votën ma dhe, s'ma dhe, thot nuk e di, edhe kur gjetë vjen e shkon edhe ja merr, se kam dëgjuar dhe të tilla raste që shkojnë dhe ja marrin në shtëpi, se s'na ke dhënë votën. E kjo është interesi. Kur nuk ke një pjesë, nuk ke një elitë, këtë të elitës mos ma hiqni, more, mos ma hiqni, vetëm këtë mos ma hiqni. Kur ke një elitë të shitur, që është me ordinere, se pjesa me ordinere e popullatës nuk kesh të presish mo, prandaj njerëzit janë zhgënjyer, prandaj ikin, se nuk ka elitë mo, kjo elitë, vetëm fjala elitë nuk duhet përdorur për këta njerëz mo. A mendoni se SPAK do t'i monitorojë zgjedhjet si duhet? Po SPAK ka një mijë probleme të tjera, ma këta duan ta shkrinë të gjitha palët. Po iku Altin Dumani nga kreu i SPAK të tjerë ashtu siç kanë qenë janë. Thash pra, ku do e marrë? Arben Kraja? Ar, ai si e ka ai? Nejse, Kraja e ka ai. A e kishte dosjen e Peshkëpisë në dorë. A ja gri, a i pa atje, nuk i pa fletët e grisura, moj vajzë, se e gazetare, kjo gazeta këtu, që s'po e nxjerrim këtu për të i bërë reklamë, po po nxjerrim anën tjetër, kjo gazeta këtu në qoftë se ka 30 faqe, dhe i mungojnë 10, ose 15, kjo ka 15 tani. Po ti nuk i shikon qorrje që si shkon më prokuror. Dosjen e Peshkëpisë ti nuk e pe që ka fletët mangu. Si e mbyll një dosje të cunguar, të grisur, të sakatuar? Si mund t'i mbyllësh ata i mbyllën në varr atëherë i herë i lani pa fishek, se prandaj po flas për atë punë. Edhe votat e ata do shkojë te SPAK-u tani që do kontrollojë. Ej, ai SPAK që nuk kontrollon dot një dosje të kopsitur për t'u hetuar, do kontrolloj në hapësirë votat që vidhen e janë vjedhur. Vota si s'kë, more si do kontrolloj SPAK-u votat? Më thoni mua more. Po komisionerët, vëzhguesit janë partive politike. E bëjnë mend ata, sikur të jemi unë dhe ty aty, se ata janë mafje më. Ata janë mafje, se janë të lidhur me krimin e organizuar dhe me mafjen, prandaj dhe nuk i heqin. Çfarë është qëllimi kryesor i mafjes? Të vërë dorë mbi votën. Arritja të punë krimi i organizuar dhe mafja i ka arritur të gjitha, s'do gjë tjetër, të tjerat i merr. Prandaj nuk i kontrollon, se i ka në hapësirë. Si do kontrollojmë, ai s'po kontrollon dot një dosje more. Që janë vrarë dy ushtarë, thash unë, janë plagosur disa të tjerë, janë marrë peng, është terrorizuar gjithë reparti. E ka dosje përpara të grisur dhe s'e kontrollon. Ju më thoni mua do kontrolloj tërë Shqipërinë votat. Asgjë, është vetëm është një mënyrë politike e kësaj kastës juridike. Asgjë më shumë nuk e.